Live from Tirana. Live from Tirana. Besoj që kanë nevojë të shkojë kjo. Kjo është sekret kënga fituese festivalit madh që do ta prezantoj më shumë se sa shumë bukur në Eurovision dhe ne kemi këtë këngë sot jo vetëm se duam fort, por edhe se kemi Ronela Jadin në studio. Do thotë shpjegojmë për tën Rezart, Lambert dhe Ronela, faleminderit shumë që keni ardhur në Live from Tirana sot. Është kënaqësi veçantë ju kemi. Gjithashtu. Faleminderit për ftesën. Gjesi, faleminderit. Si e njërë, unë njësë gjithë program në këtë form, kështu që nuk do kërsetim. Kam përshetit dhe Lamberti është më mirë nga të gjithë. Lamberti, a, foro ka gjarë për le. Mbani, mbani. Lamberti do e kemi të e fund program. Se ka pyrë kafe, dhe. Lamberti bilesë po bëndu në tri në disa emision. Në disa program, a, okej. Sa po filloj. Sa po ka njësër, dhe. Super, super. Punë e kafe se zidhim kolaj fare. Ne i kemi sot të tre personat të në studio, në radhë parë për të folur për një aktivitet që në Tiranë do të ndodhë ditë në Shën Valentinit. Gjithë sheshi Skënderbej do të kthehet në një skenë gjigande ku do të ketë artistë të shkëlqyer që do të performojnë. Ronela sigurisht është aty. Fiks për ditën e Shën Valentinit, që të gjithë mezi e presin. Madje mezi e presin edhe kur janë single, edhe kur janë dashuruar. Po. Mezi po e presin. Kështu që në këtë pikë besoj që po Rezar tani nisim ndoshta bashk. Po. Do të dashum të përshkruaj pak më shumë në raport me këtë aktivitet edhe çfarë përmban, çfarë sjell. Atëherë siç ne bëjmë çdo vit, domethënë një vit nuk e bëm për arsye të pandemisë, kemi këngë të dashurisë. Kemi bërë edhe më përpara dhe me Lambertin këngët e dashurisë në italisht. Këtë herë kemi në shqip. Në shqip, po. Kemi Ronelën si të ftuar speciale, sigurisht. Kemi Eranda. Me këngët më të vuajtshme që mund të ekzistojnë. Kemi Erandën, Eranda Libora. Ronela asu vuan shumë për këngë kur e mendon, kështu. Fare. Fare. Do ta ketë vështirë zgjidhje. Atëherë Ronela bashkë me Erandën Libohovën, Mariza Ekonomi me Devis Zeraun, me Emi Bogdan, me Urban Band dhe me Lambertin gjithmonë, se pa Lambertin në nuk shojmë në orkestrën, po. Sigurisht. Me orkestrën. Perfekt. Në datën 14 në orën 7 tek sheshi Skënderbej. Okej, okay, fantastik. Do të thonë do të jetë një aktivitet që do të përfshi shumë këngëtar edhe shumë qasje muzikore, edhe që në fund fare do ketë në qendër të vet këngë që flasin për dashurinë, po në shqip së rradhë. Po. Okej, perfekt. Në shqip, po. Ronel me Lamberti mund ta thotë më tepër për programacionin. Okej, okay, super, super. Na vjen të shikojmë ditën e Lambert. Programi është interesant fatikisht se ka shumë vlefshmëri këngës, domosdoshmë secili artist ka pak a shumë si më thon atë këngët e tyre, çdo këngëtar do këndojë nga tre këngë. Duke parë marrë parasysh që janë secili këngëtar në dy këngë ritmike, një baladë dhe janë aranxhuar edhe me bandin tim, me formacionin tim që kemi, po vazhdojmë edhe provat ditë pas dite deri ditën e dielës që do vazhdojmë provat, edhe shpresojmë që të dalim dhe të bëjmë diçka të bukur për 4 muaj të shkurt. Me siguri e tillë ka përqen. Ronel, ty si të gjen ky lloj këtë aktiviteti mbas kaq shumë lodhje dhe gëzimesh në jetën tënde? Me siguri nuk ka qenë periudhë pa ngarkuar kjo. Un kam jam në një fazë të jetës që çmudesh që okay, po nuk kam qenë asnjëherë më ngarkuar se sa në këtë periudhë, po po e mbaj veten, siç i thon, në një shprehje mega e rret me idenë që të presim një përfundim të saktë në fund, edhe që të marr një satisfaksion nga vetja ime për gjithë këtë gjë që po bëj. Edhe të paktën 14 shkurti është një, jo vetëm ai, po edhe koncertet për shembull të tjera që kam, janë një shkëputje nga gjithë kjo lodhje që un kam gjatë gjithë kohës që po merrem me Eurovisionin, edhe do gëzojmë shumë që do shoh të paktën ca çifte atje të lumtur. Do shikojmë pak dashuri jo, edhe. Jo vetëm çifte. Jo vetëm çifte, edhe tek. Po edhe tek që do të tek që do të bëhen çifte. Pse jo? Edhe po pse jo? Po gjithsesi me rëndësi është mesazhi që në fund është dashuria, si 14 shkurt si çdo ditë, po pavarësisht se ajo është një ditë që është më shumë celebruese kësaj gjëje, që të kujtohemi të duam njerëzit për ditë edhe të këndojmë për ditë për dashurinë, se është gjëja më e bukur që është motivi kryesor që ne bëjmë edhe punët, edhe çdo sakrificë, edhe çdo gjë. Çdo lloj dashurie, jo vetëm në çift. Se s'bën, unë jam 100% dakord me këtë dhe besoj që do ta promovoj ky lloj aktiviteti që do të mbahet në 14 shkurt. Absolutisht, unë sa kam parë, me sa kam dëgjuar, me sa kemi bërë prova,
është një event shumë i këndshëm, shumë i lezetshëm, nuk është nga, do të thënë nga ato eventet ekstra gigante që bëhet çdo gjë komerciale, është tamam diçka me një ndjesi shumë të bukur, që tregohet që është bërë gjithë puna nga shpirti edhe që janë të gjithë shumë fansat të Shën Valentinit, këta organizatorët. Sidomos Lamberti. Sidomos Lamberti vazhdon të qëndron këto këto festa. E vërtet, sa ndimon rregullimi i Shën Valentinit duke qëndruar kështu stoik. Ke shpresë për këto qasje stoike në Shën Valentin apo? Nuk e di. Shiko, duhet më pyet Lamberti. Po Lamberti, po ra, po. Unë kam mbyll shpresat. Ma vjen telefoni. Ka se kom punë. Ja, shikoni, ka njësë për para Shën Valentinit. Super, super, fantastike. Ne në Top Albania në 14 shkurt kemi 24 vjetorin, kemi ditën tonë të lindjes, edhe atë që tha Ronela më përpara, që dashuri jo vetëm në kontekstin e qendrit në çift, po në çdo lloj raporti tjetër, ne në Top Albania në 14 shkurt kemi dashuri akoma dhe më të veçantë për punën që bëjmë. Kështu që me të mbaruar ç'kemi prekupimesh këtu, me sa duket do të fluturojmë nga ju në shesh. Edhe do do shijojm festën e gjithçka tjetër. Ronel, un nuk të lë dot pa të pyetur për faktin që ti tani po xhiron klipin tënd, që do të jetë një lloj klipi i gjithë shqiptarëve në Eurovisionin e vitit që ne kemi tani përpara apo jo. Kur ta shikoni se çfarë është bërë aty, domethënë historinë, nuk besoj se do jetë gjithë shqiptarëve, do jetë gjithë shqiptarëve me fantazi. Shkëgjyshëm. E klipi është xhiruar në fakt me stafin këtu. Edhe dua në veçantë të falenderoj shumë Ledionin edhe të gjithë njerëzit që kanë bërë një punë të palodhshme për ditë të tëra, pa gjumë, në të ftohtë sepse ishte shumë ftohtë. Edhe por kanë dalë xhirime që unë personalisht si artiste nuk më pëlqejnë asnjëherë gjërat e mia, edhe kur më pëlqejnë gjatë kohës. Po. Edhe ka qenë nga klipet që rall herë me shumë, domethënë që me xhirime të para un kam qenë wow, mrekullisht, po. Edhe më ka pëlqyer shumë puna, ka qenë një organizim perfekt. Asnjë klip në jetën time s'e kam pas kaq të organizuar çdo gjë me orare, njerëzit gati, ishte një staf shumë i madh. Normalisht që punët do shkojnë mirë kur janë të organizuara dhe un kam pasur një të hequr një barrë shumë të madhe që e kisha mbi supe, edhe ka mbaruar një pjesë goxha e rëndësishme e përgatitjeve, kështu që fantastike, fantastike. Okej, okay, ne do të kemi një spot të shkurtër tani dhe rikthehemi prap për të folur me Ronelën edhe me dy të ftuarit tan me zonin Cana dhe me Lambertin, kështu që do të ndërkohë po presi kafe. Ndërkohë që ne bëjmë një kafe për Ronelën, ju qëndroni në një spot shkurtër fare në Top Albania. Jemi rikthyer në transmetim, kemi kthyer në një ambient shumë të këndshëm këtë studio në Top Albanias, kështu që jemi shumë sportiv. Mos u çuditni po dëgjuat një gjë që nuk do ta dëgjoni për të mikrofonit. Thjesht po lavdronim kafet. Apo lavdronim, okay, kafe. Kafet e ka bërë Wizi sot. Wizi. Wizi e ka vënë këtë këngën. Kjo kënga ishte Te Amo nga Kalema, që dukej shumë e këndshme, ishte në portugalisht. Ronela si përqendër shumë, kështu që Wizi, që është gjithmonë aty duke bërë zgjedhje më të mira muzikore, edhe këtë herë bëri atë që duaj. Ronel, unë e di që ti për Eurovisionin edhe kërkoj ndjes të dy çunave për këtë lloj përqendrimi të bisedës këtu tani. Jo, ti bie se më gjetë se unë akoma s'kam dalë nga si vend në fol për çfarë po bëj, kështu që ti më kape. Kështu që unë tani të kam këtu nuk mund të lë të shkosh pa të ngasmuar çik për këtë gjëra. Unë realisht si dëgjues, edhe si dëgjues shumë i mirë joti, e vlerësoj shumë gjithë energjinë që ke dhe gjithë atë që ti bën në koncertet e tua dhe në muzikën tënde. Faleminderit. Edhe mezi të pres të jesh në atë skend që sigurisht është shumë ndërkombëtare, ti je ndërkohë e dëgjuar në vende të tjera sigurisht jo vetëm në Shqipëri, por që ai do të jetë një step tjetër apo jo një hap tjetër. Dhe dua të din çik si e pret këtë sigurisht. Është publik komplet i huaj, publik që nuk të njeh. Eksakt. Edhe ti nëse këtu për shembull duhet në çdo koncert apo shfaqje duhet vazhdosh të mbash ose të shtosh përshtypjet e mira, atje si fillim duhet lësh njërë për shtypje, pastaj ti krijosh të mira ose të këqija varet, po si fillim duhet biesh në sy, sepse ata kanë zero ide për ty, pavarësisht se tani kënga ka filluar, është lançuar, po dëgjohet. Kam vënë re që nga tuajt ka pasur reactions shumë të mira, gjë që më pëlqen, pse mos më pëlqej,
Edhe çash të i koment kështu. Vetë atë xhakosh. I çuditshëm kanë ai emër Hasan Ismet të ditë. Ja, janë nga këta që duan që duan Eurovision në veshje popullore shqiptare. E dum shumë vendin ton, popullin ton, jemi të mrekullueshëm. Kujtohen kur ka ndeshje në Shqipëri dhe kur ka Eurovision. Po një lloj njëta gjë është edhe ndeshje, po humbëm si një gjë. Sa duan pas diskutojmë. Kjo është një gjë që unë e kam ndërruar që fëmijët, unë e kam ndjekur gjithmonë shumë Eurovisionin, edhe është eventi muzikor më i madh në Europë. Edhe për shqiptarët kjo është më lart nuk ka ku shkon, se më lart nuk shkojmë dot. Kjo është vetëm vend që ne kemi mundësi të shkojmë, dikush që fiton nga festivali, shkoj dhe të paraqitet. Këtë radh më rastisi mua edhe leto tundet dheu nuk ndrohet më tani. As nuk ka pse, as nuk ka asnjë arsye për të ndruar. Po të ndrohet, unë jam gjithë kjo gocë meritase. There we go. Po të mbajtëm veten me të mira nuk na mban njerëj. 100% është mënyrë tese në këtë pikë. Duhet zbatuar se s'bën. Rën kush janë këshillat më të pa vënd që t'janë dhënë në raport me si duhet i qasësht i Eurovision. So, jam i sigur që në këtë pik ka patur njerëz që t'kanë thënë si ku që është tek dhe me siguria ta njerëz që... Absolutisht, janë gjatë gjithë kohë, si më tonë, bëj këtë. Unë jam, unë kam kokë shumë të forte dhe kam idejtë e mija, kam vizionet e mija dhe nuk ka burë nënë të mi ndroj. Dhe këshu jam gatuar që fëmi... Kur kam pasur dëshirë të bëja diçka, do bëj fiks ashtu siç doja unë. Edhe kur nuk dilte siç doja, më zgjitesha shumë. Që një gruaja ideale, domethënë. Por për mirë. Sa rezultati për dal mirë në fund, kupton? Edhe normalisht edhe për këtë aq më tepër kur ti përfaqëson veten, duhet të dalësh siç ke dëshirë vet. Sepse kjo nuk është një gjë që është një komunitet apo një grup që unë duhet të përshtatem edhe me ide të tjerëve, se dita bëj shumë mirë dha gjë. Po kjo është jam vet. Edhe për shembull shiko, mua nuk më pëlqen shumë fakti që këtu e trajtojnë Eurovisionin si festival folklorik. Edhe mua. Kupton? Si audiencë nuk më pëlqen. Etno, bëhe me daule, dil me qeleshe, shumë bukur, sa më shumë, kjo është festival europian, aty çfarë nuk të zë syrin në performanca, nga performancat më transgresive, më të guximshme që mund të shofësh ndonjëherë në Europë, shef në Eurovision. Është shumë vërtet, dhe ka nevojë për... Me gustosh, me veshje, me ngjyra, është një festival që nuk ka asnjë lloj ufiri. Dhe ne të shkojmë për vit me qeleshe dhe me daule. Mund ta bëjmë shumë mirë këtë gjë brenda Shqipërisë tonë, kupton? Të paktën unë këtë mendoj. Pavarësisht se kënga ime prap ka motive të veta. Po, në gjithë kuptimin e saj, ka motive etnike, e ka të gjithë. Unë nuk ngela ta tregoj në Eurovision sa shumë e dua vendin tim. Unë këtë e tregoj që nga fakti që jetoj dhe punoj në vendin tim dhe nuk kam ikur si shumë të tjerë. Sigurisht. Absolutisht. Kjo është gjëja e parë nga e cila absolutisht dua ta nis, ta shpreh gjithë dashurinë e vendit, që më merr malli për vendin tim edhe kudo ku iki, sado mirë të jem, dua të kthehem, dua të rri këtu dhe dua ta shoh Shqipërinë si ta krijoj mundësinë që të jetoj mirë edhe në vendin tim. Absolutisht. Po unë mendoj që 100% qasja shqiptare në raport me Eurovisionin, qarshi Eurovisionit ka nevojë të zhvillohet pak, se në kaq vite mua më zhdukur shumë, më zhdukur sikur ne jemi ai fëmijë i vogël, ndonjëherë që duam të ne jemi vend i vogël, nuk është se kemi ndonjë pushtet të madh në Europë, kupton? Yes. Edhe ka të bëja sa na politike, sa na artistike, asgjë, këto janë. Ne jemi shumë pak njerëz, kupton? Ti ke shtete gjigande si Rusia, këto që kanë, edhe kur vjen puna, shumë raste nuk është se kanë sjellë një gjëtje e zakonshme, do të thuash. Po, është vërtet. Kështu që ne nuk duhet ta marrim çdo fakt që nëse unë nuk fitoj atje nuk vlej. Absolutisht. Nuk do të fitoj atje. Absolutisht, ti vlen shumë edhe fakti që merr pjesë është. Kupton, kjo është një gjë. Ne duhet të shumë drejt. Mirë keq, unë do shkoj ta bëj atë gjë këtë vit. Vitin tjetër mund të jetë dikush tjetër, vitin tjetër është dikush tjetër. Eurovisioni nuk mbaron asnjëherë, nuk e di se sa vite do vazhdoj. Këtë vit e kam unë. Nëse duan të më përkrahin, le të më përkrahin. Nëse nuk duan, thjesht mos ta dëgjojnë këngën. Unë prap, domethënë, më vjen keq
shumica është thonë, shiko, pos në këtheve me trofe, ja. Unë nuk do të fitoj kur Eurovisionin, asë unë, asë edhe për ca vite tjera në base, se e tilë është gjëja, dhe nuk është se pres të fitoj. Unë kam një dëshirë, më e madhja është të jem të finale, ta këndoj këngën dy herë, kaqë. Rënë, po në fund, fundit qa sensi do kishtë në qopë se ne i qasemi festivalve me idejnë që duhet përkraura i që fiton. Ne sa pam San Remon dhe unë nuk është se kënga që fitoj ishte kënga që më përqeu më stepërmi dhe këtë pëthosha dhe djenë i podcast që ishte në Top Albania që në një festival ku konkurojnë me 10 artist po që se ne vlerësojmë të në fitusin atëhere i që festivalit më s'ket sens, logikisht. Ashtu është, ziskutohet. Dhe për përkraj unë mendoj që duen, ose më mirë them, nuk duen përkraj vetëm njerëzit që se meritojnë. Dhe ti e aq larg me këtë gjën, kështu që unë jam i sigurt që shiko, të gjithë njerëzit në festival në momentin e parë që konkurrojnë disa artist, nuk do të thotë që vetëm njëri ai që fiton duhet të jetë i pakontestueshëm. Këtë po thoja, sigurisht. Edhe në rastin tim, kishte shumë njerëz që nuk ishin pro këngës time dhe ishin pro këngëve tjera dhe nuk ka asnjë problem, është e gjitha çështje muzikore, është shije, më falë, sepse thash çështje. Është e gjitha shije, është gusto. Nuk ka asnjë problem mos ta pëlqesh këngën time. Problemi është që ne jemi njerëz pak më agresiv në komente sesa të tjerët. Sado që ne mund të jemi shumë më tepër patriotë, ta duam gjën ton shumë më tepër, ne mënyra se si e tregojmë jemi pak të vrazhdë edhe këtë e kemi. Kupton, është unë dhe çdo artist tjetër lodhet shumë për të bërë gjërat që bën. Dhe ne dalim qeshim sepse të tillë duhet jemi dhe mendojnë se gjithë gjërat shkojnë vaj. Nuk është ashtu. Absolutisht. Absolutisht. Ta thash, nëse nuk të pëlqen kënga ime, mos e dëgjo. Ofendimet janë nuk më pëlqejnë fare, janë më duken tendencioze. Unë duken të marra personale. Unë shpresoj që duke qikuar karakterin tënd që ti nuk do ta çash kokën fare për këtë lloj çështje. Jo, jo, absolutisht. Unë flas në përgjithësi sepse kjo nuk është një. Patjetër. Po kam frikë që po ndodh me mua. Sigurisht. Kam frikë që nuk e rregullojmë dot këtë sa do të përpiqemi ne. Kështu që çdo njeri do të jetë i fortë në rrugën e vet edhe të qëndroj stilin e tij. Unë mendoj se kush ja del në Shqipëri, ja del në gjithë botën. Absolutisht, 100% dakordsohem. Mirë, ne kishim sot tre fitore shumë special për të folur për çfarë ndodhi në Shën Valentin ditën e 14 shkurit. Ne shkum për te tani me bisedën që bëmë me Ronelën, po duhet t'ju falenderoj të treve shumë. Lambertin e kemi më shumë Lambertin. Lambertin e kemi te diell, e kemi edhe në koncertin e famshëm që do të bëhet në Shën Valentin, Rezarin po një lloj me gjërat që do të cilli në vazhdimsi si sekretari i bashkisë natës, që është i term që mund duket shumë fantastik kur vendon. Kështu që Çuna dhe Ronela, faleminderit shumë që ishit me ne sot në Top Albania. Faleminderit. Ju presim ditën datën 14 në shesh në orën 19. Na prisni, sta prisni, ne do vim. Ne ndemi aty. Ne aty do jemi. Kështu që super. Ka publicitet, pastaj lajmet e orës 11 edhe ne rikthehemi live from Tirana me të tjerë gjëra të diskutuar. Me Lambertin nuk ikën. Lambertin nuk ikën pas nuk flet, vetëm do rri aty. Ikëm se kemi fund tash, më pafsh. Okej, ciao. Ciao. Live from Tirana.